të cilët janë në garë, gjithsesi janë në grupi apo ansambli Zorialbrit nga Mirdita dhe vinë me tri këngë, me tri interpretime. Ndihmum Zot e të bajmë konak, Guri Rond në vend të vetë dhe me një këngë lirike vinë në skenë, Del Cyzeza i presim me Eduard Trokitje tuaja. Oh, you want some, want to buy some.
qartë.